Nuk po afrohem. Mos u afroni Largohu, largohu. Mos mos largohu, Mos. Mos largohu. Largohu. Mos. Po largohu pra ne. Mos Largohu. Largohu. Mos afro një javë. Mos afro një javë. Nuk ka nevojë duhet ndërhyrje, duhet ndërhyrje që mos krijohet sepse qytetarët, qytetarët ë ë nuk nuk e kanë atë formimin e e përgatitjen e duhur që mund t'i mund t'i rezistojnë situatave, prandaj është e nevojshme policia e shtetit për të për të shmangur se është është çështje gjaknxehtësie dhe me patjetër që duhet duhet shmangur. Edhe zoti Këlliçi duket se po bën sa mundet për pjesën e qetësimit të situatës, por kjo është ajo që nuk Fal Armela, është totalisht faj policisë së shtetit. Për gjithë këtë konflikt është faj policisë së shtetit. Tani mbërrin dhe mediat e tjera. Është njoftuar policia, ka më shumë se 1 orë e 30 minuta që është njoftuar policia dhe po shkojnë mbështetësit në përplasje fizike sepse asnjë nga policia nuk ka ardhur. Janë njoftuar 5 herë. 5 herë janë telefonuar live. Dhe kjo është e turpshme.